Ju përshëndes të gjithëve, mirë se vini në këtë hapësirë të drejtë për drejtë, ku do të diskutojmë për gjendjen e shëndetësisë shqiptare. Kam kënaqësinë të kem të ftuar në studio ish deputetin e Partisë Demokratike, zotin Tritan Shehi. Zoti Shehi, mirë se erdhët. Mirëdita. Në fakt doja ta nisja këtë bisedë me një raport që edhe kontrolli i lartë i shtetit ka publikuar, por në fakt ka qenë edhe denoncimi i një mjeku kirurg, ku thotë se koncesioni dhënë për sterilizimin ka kërkuar 306 milion lek më shumë nga buxheti i shtetit. Çfarë do thotë kjo fillimisht për shëndetësinë shqiptare, më pas edhe për shëndetin e pacientëve? Kujtojmë në fakt se ka qenë edhe një kërkesë e Ministrisë së Shëndetësisë, e cila ka kërkuar që të ulet numri i operacioneve. Shiko, ajo që po ndodh realisht me koncesionin e sterilizimit, unë do them se është një simptom i kolapsit të plot që bën ky element, ky produkt koncesionesh që Ministria e Shëndetësisë ka aplikuar në sistemin shëndetësor shqiptar. Është një simptom, tregon që pikërisht ashtu si e kemi parashikuar ne prej kohësh, unë personalisht e kam thënë të gjë që ditë e para, mbasi u krijua koncesioni i check-upit, më fam keq ky, që realisht të gjitha bashkë do të çojnë një kolaps të sistemit shëndetësor. Dhe pasojat e kësaj padyshim bien mbi të smurin. Dhe kështu po ndodh. Realisht sot kemi të bëjmë, marrim meqense ju përmendët koncesionin e sterilizimit, absolutisht kemi një kosto shumë më të lartë se sa e parashikuara, kemi një kosto shumë më të lartë të ndjeshme se sa e parashikuara, e cila realisht ka futur në këtë mënyrë në kolaps këtë sistem. Çfarë ndodh në këtë rast? Dhe si kërkon Ministria e Shëndetësisë të zgjidhë situatën? Një situatë e krijuar nga ajo, e krijuar nga vlerat e mbishtuara të vendosura këtij koncesioni, po si edhe të tjerëve që janë paralel me këtë, pikërisht për element të dyshimit dhe keqpërdorimit të fondeve, dhe kërkon ta zgjidhë tashmë duke ulur numrin e ndërhyrjeve kirurgjikale. Gjithashtu kjo situatë është krijuar absolutisht dhe nga një krejtësisht mënyrë e gabuar kalkulimesh, vlerash, ndërhyrjesh kirurgjikale në vend, të papajtueshme me realitetin, të cilat ashtu më rrezikojnë të krijojnë të kolaps të gjithë kësaj ndërmarrje që lidhet me sterilizimin dhe me instrumentet kirurgjikale të Shqipërisë, pra dhe me numrin e operacioneve në Shqipërisë. Dhe kjo është shumë e rrezikshme. Pse? Sepse veprimi në këtë mënyrë, dhënia e një privati, qoftë për sterilizimin, qoftë për laboratoret, që do të flasim pak më poshtë, qoftë për tjerë, kurse check-upin unë nuk e përmend sepse ai përbën ekzemplarin më të rrallë, do të them në nivel europian, të dhënies së një privati 10 miliona euro pa bërë asgjë, pa asnjë rentabilitet, pa asnjë justifikim klinik, pa asnjë argument shkencor dhe pa asnjë konkluzion shkencor dhe organizativ të dalë nga konsumimi shumë e këmbëdaja parash në gjithë këto vite. Pra check-upi është me vete, ai ka është një analizë me vete, ai është një faqe e zezë e historisë së shëndetësisë shqiptare të kohës së rilindjes. Por e tillë janë edhe koncesionet e tjera të cilat ç'kan kanë bërë? Kanë krijuar monopole kombëtare, duke i dhënë monopole kombëtare me një privat, por me fonde shtetërore. Në këtë mënyrë pra, i gjithë sistemi i sterilizimit në Shqipërisë, ashtu si dhe sistemi laboratorit i Shqipërisë në koncesionin tjetër të laboratoreve, është në dorë të një privati, komandohet nga një privat, në bazë të disa kontratave që janë bërë për privatin me vlera të shtuara dhe absolutisht jo reale për nivelin e punës që duhet bëjnë, duke krijuar me fonde publike, se janë me fonde publike, dhe duke krijuar kështu në këtë mënyrë një monopol shumë të rrezikshëm që kondicionon sektorët e shëndetësisë shqiptare për vite në bazë kontratës, duke qenë në gjendje po të dojë të fusin edhe në kolaps të plot ato. E gjitha kjo ka sjell në fakt edhe kërkesë ndoshta nga ana e Ministrisë së Shëndetësisë për uljen e numrit të operacioneve. Në këtë mënyrë që vlerat e shpenzimeve për sterilizimin dhe për instrumentat kanë tejkaluar shumë, 4-5 milion euro vjetore, vlerat e parashikuara, Ministria e Shëndetësisë kërkon të zgjidhë në mënyrën më absurde, arbitrare dhe në kurriz pacientit. Çfarë? Uljen e numrit të operacioneve. Dërgohet një shkresë spitaleve të rretheve, kërkohet një ulje drastike në numrit të operacioneve, por një shkresë e tillë, apo mirë themi një kërkesë e tillë, i është bërë edhe reparteve të kirurgjisë të QST-së së Tiranës, që në muajin mars anë muajin prill, për të ulur 30%
numrin e operacionet të planifikuara. Çdo të thotë kjo. Dhe për të vënë pacientët në këtë mënyrë në listë pritje. Kjo do thotë që një pacient i cili duhet operuar, duhesh operuar pas 2 javësh, do të operohet pas 3 muajsh apo pas 6 muajsh. Kush e pson në këtë mënyrë? Pacienti, sepse vetë shtyre e kohës interventit, megjithëse nuk është urgjente, padyshim që në këtë mënyrë avanson patologjinë që ka. Apo nga ana tjetër, pacienti i detyruar nga një kohë e gjatë pritje dhe nga një listë pritje e gjatë e krijuar në këtë mënyrë, drejtohet te privati. Dhe shkon të marrë mikimin te privati duke paguar nga xhepi, duke paguar nga lekët e tija. Në mënyrë krejtësisht antisociale kjo, sepse normalisht do duhet që nëse një smur drejtohet te privati konvencionuar, shpenzimet e tij atje të paguhen nga sistemi i sigurimeve apo nga sistemi publik, siç paguhen edhe institucionet publike. Pra, do shkoj te privati duke thelluar varfërinë e njerëzve, duke vënë njerëzit në këtë mënyrë në drama familjare, dhe duke bërë që ata që kanë para dhe që kanë mundësi të harxojnë të marrin shërbimin mjekësor, të tjerët mos e marrin shërbimin mjekësor. Pra kemi në një mënyrë të tillë absolutisht do them antisociale dhe krejtësisht të pajustifikuar të tentativës për përballuar të kostos të shtuar të bërë si pasojë e kontratave të gabuara, të fryera nga ana financiare, me keq përdorim e fondesh monetare, të bëra po nga ky shtet, po nga kjo qeveri. Në tjetër ka dhënë një tjetër. Shumë serioze. Të gjitha spitalet obstetrikale ginekologjike të vendit kanë marrë një urdhër që për lindje të përdorin instrumentat e vjetër të sterilizuar në mënyrat e vjetra. Absolutisht për lindjet në Shqipëri nuk përdoren setet e reja kirurgjikale të sterilizuara, por përdoren instrumentat e vjetra. Dikush mund të thotë që lindja është një proces natyral dhe nuk është një ndërhyrje kirurgjikale. Nuk është kështu. Lindja është një proces natyral invaziv, absolutisht, dhe që mund të kërkojë element kirurgjikal, jo të nivelit të seksës cesarees të operacionit, po element kirurgjikal të cilat kërkojnë kushte të plota asepsie, kushte teknike të plota, sepse lidhen padyshim me lindjen e njeriut në jetën, në daljen e tij në jetë dhe me rreziqet që ka dhe ai akt pasaj për problemet që krijohen nëse kushtet nuk janë tjera. Pra, dhe vendimi tjetër i marrë për të hequr instrumentat e rinj, për të hequr këto paketat e sterilizuara për lindje dhe për të zëvendësuar me vjetat, është padyshim një vendim i gabuar shumë. Ashtu siç është i gabuar në tërësi ky vendim, sepse duke i dhënë monopolin një kompanie private, çfarë ndodh? Ndodh që realisht këtu janë prekur të vetëm një kompani private me qendër në Tiranë, janë prekur ndjeshëm elementet e sigurisë kombëtare. Sepse spitalet periferike, spitalet e largëta, kanë shkatruar dhe kanë hequr nga përdorimi, krejtësisht, apo këto janë degraduara nga mos përdorimi, mjetet e vjetët të sterilizimit, njerëzit e kualifikuar që përdoreshin, dhe në rast të një fatkeqësie natyrore, në rast të diçka tjetër kur të kërkohen absolutisht sasira shumë të mëdha në qendra të ndryshme të vendit, instrumenta që dhe mund të izolohen në rast për shembull tërmetesh, absolutisht do ndodhemi përpara një katastrofe. Dhe e fundi që desha them, gjithë ky koncesion i madh është ngritur mbi një strukturë shtetërore në fundit. Është ngritur mbi qendrën e sterilizimit të ndërtuar në Tiranë dhe të inauguruar rreth vitit mos gabohem 2011-2012, një qendër ultramoderne, një qendër mjaft e mirë, e cila nuk u vu në punë, vazhdoi të mos vihet në punë dhe pastaj ju dha koncesionarit e tëra siç ishte, gratis, duke e paguar përveç saj me shumë të mëdha, siç thash, që ka futur në kolaps pastaj të gjithë sistemi shëndetësor shqiptar. Pra në këtë mënyrë kemi krijuar një monopol kombëtar me privat, me financime publike dhe me dhënie të strukturave publike, pastaj mund ka bërë dhe mesime tjera, absolutisht shumë të rrezikshëm, sepse ky monopolet gjithmonë janë të rrezikshme dhe po ndodh kjo që po ndodh sot, që ky monopol po fut në kolaps sistemi shëndetësor shqiptar, sepse ky sistem shëndetësor shqiptar është kaq i varfër, kaq i nënfinancuar në nivelet e Afrikës qendrore,
sa mjaftojnë ca luhatje të tilla, sa keq përdorime fondesh të tilla, dhe rrezikohet shëndeti vërtet i pacientëve. Rrezikohet kolapsi i tij dhe zgjidhja e ministrisë në rast se për mua është më e gabuar e mundshme. Në fakt, Ministrja e Shëndetësisë, Ogerta Manastirliu, e ka mohuar këtë shkresë, thotë se nuk bëhet fjalë për ulje të numrit të operacioneve kirurgjikale, po për racionalizim. Çfarë do të thotë kjo? Nuk e di çfarë racionalizim mund të ketë kur thuhet ule numri. S'mundet të shkojnë të operohen, unë nuk di deri më sot shkojnë njëri të operohet për qef. Unë nuk e di të jetë një hobi ndërhyrja kirurgjikale. Ekziston racionalizimi? Unë di që ndërhyrja kirurgjikale është një domosdoshmëri invazive i mjekimi, kur dështojnë metodat e tjera. Pra kur mjeku e çon smurin drejt sallës operacionit dhe kur smuri shkon drejt sallës operacionit, duhet shkojë drejt sallës operacionit. Dhe nuk është diçka që është lidhet për një zbavitje apo diçka tjetër. Operacioni, shëndetësia ndërsi, veçanërisht kirurgjia, është një mjet invaziv i cili do realizohet arere kur është i detyruar dhe mjekët përpiqen me të gjitha mundësitë për të evituar kirurgjinë dhe me gjitha mjetet tjera, por ama kur ajo pasaj është rruga e mjekimit, do bëhet dhe prandaj nuk e shikoj as pak si diçka opsionale, si diçka të dukshme, nuk flasim për kirurgjinë për shembull estetike. Ta rregulloj veshin, mos e rregulloj veshin që duket bukur. Të rregulloj buzët që duken bukur, nuk do të flasim për kirurgjinë e madhe, të vërtetë që kryhet në gjithë Shqipërinë, që fatkeqësisht sot në gjithë rrethet është në kolaps të plotë sepse nuk ke anestezist, nuk ke kirurg në shumicën e rretheve, ka një lubosh. Fluksi i Tiranës është shumë herë më i madh se sa ai që mund të përballojë Tirana, jo për fajin e mjekëve, po për fajin e keq organizimit, dhe keq funksionimit, edhe keq sistemit të gjithë sistemit shëndetësor shqiptar. Tashmë kërkojmë edhe të ulim numrin e operacioneve, pra duke ulur numrin e rretheve, kërkojmë do vinë në Tiranë, Tirana është i ngarkuar, Tiranës vetë kërkohet të reduktoj 30%, pavarësisht se nuk e di sa e kanë realizuar kolegët. Pra, ku shkojmë? Are ka dy rrugë. O i smuri do shty pritjen, nuk do operohet, gjë që do ketë pasion negative, si sa pak përpara, o do drejtohet te privati me lek nga xhepi, do paguajë, do bërë sakrifica të mëdha ai dhe familja e tij. Gjë absolutisht kjo antisociale dhe pa tolerueshme. Kjo është situatë, do të jemi realistë në gjendjen të themi gjërat të hapur si janë, që kuptojmë çfarë krijuam dhe të kuptojmë ku po shkojmë. Zotë Shehu, në fakt ju keni qenë edhe më herët Ministri i Shëndetësisë, doja t'ju pyesja si ka funksionuar më herët sterilizimi. A ka patur probleme, me çfarë lidheshin këto problematika para se të bëhen koncesione? Unë kam qenë ministër dhe unë vi nga kirurgjia, nga kirurgjia e para viteve të demokracisë, them drejtën, në gjithë jetën time nga sektori kirurgjikal, dhe kam qenë ministër në vitet e para të ndryshimeve 92-shin, pak vite më tutje. Pa dyshim që sistemi diagnostik duhet përmirësuar, duhet rregulluar, duhet ndryshuar, absolutisht instrumentat duhen rinovuar, duhet futur sistemi një përdorim, nuk kam asnjë kundërshtim të gjë. Problemi është modalitetet. Problemi është vlerat financiare dhe modalitetet. Një modalitet, unë jam ka absolutisht kundër këtij modaliteti, i cili krijon me fonde publike një monopol privat për gjithë sektorin rang kombëtar. E njëjta gjë ndodh edhe me sektorin e laboratoreve. Akoma më keq bile atje, sepse duke i dhënë në koncesion laboratoret e spitalit, inkluziv dhe laboratoret e spitaleve universitare, kjo është krejt e gabuar, se laboratoret e spitalit universitare kanë përveç funksione mjekuse, diagnostike mjekuse, kanë funksione didaktike, shkencore, rrezetimin në mbar vendin, programore, pra kanë një funksione shumë mëdha. Dhe të heqësh spitalit dhe të kalosh një privatin koncesion, laboratorin do të heqësh zemrën e spitalit, do mund të shkatosh unitetin e spitalit, do me thënë të spitalin të thërmosh. Për mua është një koncept krejt i gabuar kjo gjë. Unë pranoj shumë mirë një spital privat që të konvencionohet, i tëri, por jo të thërmoj tërsinë e një spitali, sepse tërsia e një spitali absolutisht handikapon rënd, veçanërisht në spitalet universitare, funksionet e tij. Dhe kjo po ndodh me koncesionin e laboratorit. Përveç vlerave të mëdha që mund të ketë, përveç problemeve financiare që ka, dhe këtu kemi krijuar një monopol kombëtar për të gjithë sistemet laboratike të Shqipërisë, me fonde publike nga një privat. Nuk ka gjë më absolutisht të gabuar dhe shkatruese për sektorët përkatës të sistemit. Dhe jeni të bindur se shpejt edhe ai sektor, edhe ky koncesion do të ndodhet përpara një kolapsi të tillë dhe përpara një gjendje të tillë siç është sot sektori çështja e instrumentave, sterilizimeve, që lidhen me këtë koncesion, i cili ka krijuar një monopol privat me fonde publike për gjithë Shqipërinë.
Në fakt, zoti Shehu, ka pretendime se investimi që ka bërë privati ka sjellë edhe revolucion në modernizimin e këtyre mjeteve kirurgjikale. Si qëndron e vërteta? Unë nuk përjashtoj dhe nuk them që teknikisht mund të përdoren instrumenta më të mirë. Por unë them të gjë që kjo gjë mund të realizojë nga publiku, duke pas qendrën e publikut të gatshme në QSUT të investuar dhe krejtësisht me një teknologji të lartë, duke specializuar 6 veta jashtë dhe me këtë përballosje spaku Tirana krejtësisht me një gjë publike me të njëjtën mënyrë. Unë them që nuk duhen krijuar monopole private. Unë them që vendimet për këto element nuk mund t'i marrë ministria dhe nxjerrë vendime për të gjithë Shqipërinë, por janë vendime që i merr çdo spital vet, nëse ne do të flasim për decentralizimin spitalor, për spitalin ndërmarrje dhe për elemente të tillë që lidhen me funksionin, menaxhimin dhe me konkurrencën midis spitaleve, ose do t'i bëjmë në këtë mënyrë. Pra, dhe aq më shumë përfundimi që po çojmë, që po bëjmë kolaps sallat e operacionit, që i kërkohet institucioneve reparteve kirurgjikale të ulin numrin e operacioneve, që i kërkohet reparteve obstetrikale mos përdorin me instrumentat e rinj dhe të sterilizuar me metodat e reja, por të përdorin të vjetat të sterilizuar siç sterilizoheshin dikur, tregon që gjithë kjo ngrehin ishte një ngrehin e ndërtuar absolutisht mënyrë spekulative, në mënyrë të gabuar dhe çoj këtu. Të njëjtën gjë e theksoj prap, dëçoj edhe koncesioni tjetër i laboratoreve, i cili sepse dhe ai ka krijuar dhe po krijon një monopol nacional privat me fonde publike, duke akoma më keq ai pa duke thërmuar ndërsi dhe unitetin e spitalit dhe mënyrën racionale të unifikimit të spitalit ku laboratoret kanë një rëndësi të veçantë si një zëmra e një spitali të vërtetë. A ka qenë mundur në fakt investimi nga ana e buxhetit të shtetit në vend të investimit që ka bërë privati? Absolutisht, jeni të bindur që investimi bazë ishte qendra e Tiranës. Së paku për Tiranën ku është shumica dërmuar për gjithë spitalet e Tiranës, nuk flas vetëm për QSUT-ën, flas për gjithë spitalet e Tiranës edhe Durrësin inkluziv. Ku është numri më i madh i ndërhyrjeve kirurgjikale në Shqipëri. Absolutisht ishte qendra. Qendra ishte moderne, e ndërtuar mirë, brenda gjithë standardeve më të avancuara europiane, duhesh vënë në punë, duhesh kualifikuar njerëz, absolutisht. Duhesh investim për ta vënë në punë, duhen ish investime pasaj për të blerë instrumenta tjera me radhë, absolutisht duhesh, por të jeni të bindur që kostot ishin shumë më ulët se kjo e sotme. Dhe nuk do të evitonim një monopol privat nacional të krijuar nga fonde publike, i cili tash i kondicionon të gjithë sistemin dhe të hedh në erë të gjithë sistemin kur dojë. Nuk ka gjë më të rrezikshme se sa monopolet nacionale, private, aq më shumë ku këto monopole bazohen me fonde publike. Kjo është pasaj gjë më e keqe në botë që mund ndodhi. Në fakt, raporti i kontrollit të lartë të shtetit thotë se edhe kontrolli i check-upit ka rezultuar me një barë të rëndë për buxhetin e shtetit. Ju si mendoni çfarë nuk ka funksionuar? Dëgjova për një dhënie vlerash për 6,5 milionë euro më shumë sa punë e kryuar. Unë them se check-upi është ndërtuar i tëri mbi një kështjell prej letre apo prej rëre, që si duash. Check-upi është ndërtuar që në fillim në një krejt të gabuar. Një procedurë, jo se unë jam kundër check-upeve në tërësi, diagnostikive të parakoshme, para ndalimit, zbulimit të sëmundjeve, përkundrazi. Absolutisht, jam shumë të nevojshme, të domosdoshme, sepse realisht në vend që shtojnë kostën e sistemit shkencor, siç bën ai atje, e ulin kostën e sistemit shkencor. Arrin me konkluzionet e qarta, arrin me deduksionet e qarta ku ndërtohen me një bazë shkencore, profesionale, me ide të qarta, me objektivat që qarta ku do të arrihet dhe çfarë do të ndryshojë në sistemin shkencor të një vendi. Kështu ndërtohen të tilla element nacional të screeningut horizontal që quhet, siç është ai screeningu atje. Por ku ndërtohen pa asnjë platformë të tillë, pa asnjë bazë të tillë, pa asnjë objektiv të qartë, dhe aq më shumë në mënyra spekulative dhe pa asnjë precedencë të tillë në vendet e zhvilluara, nuk ka asnjë precedencë të tillë në vendet e zhvilluara, padyshim pasaj kthehen në spekulative dhe nuk japin asnjë rentabilitet, asnjë konkluzion. Ju më thoni juve mua, ose 5 kolegët nëpër kamerë në televizionit tuaj, kush është ai punim shkencor, ai referim shkencor, ai artikull shkencor, ai konkluzion shkencor, apo organizativ, apo menaxherial, apo politik që ka dalë tashmë mbas kësaj vite që është aplikuar ky check-up i famshëm? Asnjë. Çfarë politike ka ndryshuar Ministria e Shëndetësisë në bazë të dënave që ka dhënë check-upi? Çfarë efekte pozitive ka pas check-upi në
sistemi spitalor, se nëse përmirëson parsorin, padyshim fillon shkakon spitalorin. Çfarë kosos ka ulur check-upi në sistemi spitalor apo dhe në parsorin nga prevenimi duke u përdorur kaq vite? Asnjë, nuk ka asnjë studim të tillë. Pse? Sepse është i ndërtuar e tëra mbi element ignorance dhe spekulative. E kam thënë të punë që ditën e parë që është krijuar. Kam folur, kam qenë i pari që kam ngritur alarmin për këtë ngrehin absolutisht vetëm thjesht lekësh dhe pas një element profit për pacientët e qytetarëve shqiptar. Ato para mund të përdorin shumë mirë për shumë sektorë të tjerë, në mënyra shumë më të mira për kujdesin parsor, i cili vuan qartësisht, me rentabilitet, me konkluzione, me efektet pozitive pasaj, dhe këto do ishte gjëja e medueshme. Unë të them vetëm diçka. Në sot jemi në muajin tetor, apo jo? Është një muaj i cili dedikohet kancerit të gjirit. Shikoni pak zbesinë e madhe në Shqipëri të këtij muaji ndaj kancerit të gjirit. Shikoni pak, çfarë ndodh, si e kemi ne zbulueshmërinë e hershme të kancerit të gjirit. Si janë strukturat tona që punojnë, nuk është fjalë vetëm për dy lagje të Tiranës. Unë flas për gjithë Shqipërinë, që nga Konispoli deri në Vermosh, që nga Klosje apo që nga Kuksi edhe deri ku doni juve. Kjo është Shqipëria. Si është paraqitur situata? Absolutisht, është jashtë kontrollit të tëra. Kemi rritje apo ulje të numrit të rasteve? Ne sot kemi, sipas të dhënave zyrtare që janë, jemi rreth 700 raste të reja të kancerit të gjirit që kapen çdo vit. Fatkeqësisht, shumica kapen në vonesë. Një pjesë tjetër nuk diagnozohen fare, sepse kërkojnë ndihmën diku tjetër dhe nuk janë fare të regjistruar në statistikat tona. Pra, sot sistemi i diagnostikimit, i screeningut horizontal të grave nga mosha 40 vjeçare spaku është absolutisht jashtë kontrollit. Nuk kemi asnjë protokoll, asnjë strategji kombëtare, asnjë obligim kombëtar, asnjë referim të qartë sa raste, sa screening e bëjmë në vit, sa raste gjejmë, ku bën, ku s'bën, çfarë raste ku ne kemi humbje nga screeningu, sepse nuk kemi një strategji dhe një program kombëtar për këtë çështje kaq të rëndësishme. Pse? Për disa arsye. Mungon vullneti politik, padyshim, në sistemi shkencor shqiptar u ndërtua vetëm në bazë të propagandës shkencëfala, si ishte kolapsi plot dhe një gënjeshtër e madhe. Mungojnë fondet për kujdesin parsor, sepse shkojnë edhe groposen te check-upe të tilla apo elemente të tilla. Mungojnë instrumentat, mungon dhe dëshira për të bashkëpunuar me privatin, i cili ka një arsenal jo të vogël pajisjesh, dhe për të bërë që pacienti mund shkojë te privati ose qytetari shkojë te privati, të bëjë screeningun pa para. Pa para, gratis, i paguar nga fondi. Kjo është, nëse pra këtu duhet bashkëpunimi privat-publik. Dhe ky do ishte bashkëpunimi privat-publik. Absolutisht, sepse realisht, kur shteti nuk e përballon publiku, nuk e përballon dot screeningun në horizontal të popullsisë për një gjë kaq të rëndësishme, arri drejtohet bashkëpunimi me privatin, i që jenë të bindur që ka kapacitete, por ama qytetari nuk shkojë të bëjë pagesat. Se nëse bëjmë pagesë, atëherë ne preshtojmë 8% të qytetarëve, se vetëm 20% mund të bëjnë pagesë në Shqipëri. Të dhënat e Bankës Botërore. Pra futemi në siç më futur në një element keq social, duke bërë që qytetari të shkojë të kërkojë ndihmën te privati me lekë nga xhepi i tij. Zotë Shehu, në fakt. Dhe prandaj në këtë mënyrë, edhe depistimi, screeningu për gratë për kancerin e gjirit ka dështuar totalisht, ashtu si pasaj ka dështuar edhe mikimi i cili lë shumë për dëshiruar për mundësitë që ka, duke çuar pastaj, padyshim mund të shojë pastaj, çon në dy gjëra. Sa mundësi ka në fakt në momentin që diagnostikohen gratë kryesisht, po edhe meshkujt në fakt, se nuk duhen përjashtuar, si paraqitet situata me barnat? Burrat në kancerin e gjirit, burrat kapin 2% të rastet normalisht sipas asaj. 98% janë rastet e grave. Por në kancerin të shi, padyshim kemi probleme të mëdha. Unë vetëm do jap vetëm dy shifra. Sot në Shqipëri janë 5.4-5.6 miliona euro të destinuara për kemopreparatet, kur sipas të dhënave të studimit të Bankës Botërore, për një popullsi prej 3 milion banorësh, për një kemoterapi konvencionale, nuk them individuale si kërkohet sot të bëhet, duhen së paku 12 milion euro. Pra ne nuk mbulojmë as gjysmën e nevojave me kemopreparate për popullsinë. Ku shkojnë të tjerët? O shkojnë jashtë me para, o shkojnë të privati me para, o i blenë medikamentet të privati me para dhe i sjellin të shteti, o pasaj përfundojnë keq. Pra e kuptoni si çfarë sistemi shkencor antisocial kemi ngritur, që
vetëm pjesë e vogël e popullsisë përfiton një pjesë, ndën gjysma nga ky shërbim, të tjerët pastaj janë në dorë të fatit apo në dorë të lekëve të tyre të xhepit, gjë që është absolutisht e patolerueshme. Ashtu se, për shembull, do them shërbimi sot i akseleratori linear në Shqipëri mbulon nevojat e rreth 40% popullsisë, të smurëve. Gjithmonë kur flas për nevojë smurësh, 40% të smurëve. Po të tjerët, o do shkojnë ta bëjnë te privati duke paguar shumë, o do bëjnë kobaltin e vjetër, o pastaj nuk e di, përgjigja është tjetër kush dhe mund ta japi. Pra, edhe këtu kemi absolutisht gropa të mëdha bosh. Kjo vjen padyshim nga nënfinancimi ekstrem i sistemit shkencor shqiptar, i cili është më i varfër në Europë, si kontinent, jo si Bashkimi Evropian, rreth 10 herë më i nënfinancuar se vendet e Bashkimit Evropian, 3 herë më i nënfinancuar se Maqedonia, gati 3 herë më i nënfinancuar se Kosova, është më i varfër, por edhe ato fonde që janë keq përdoren, duke bërë shpenzime gjigante pasaj, siç është ky check-upi, apo që janë fryrja e këtyre koncesione tjera, të cilët duke kryer monopole, glëbrojnë gjithmonë tepër fonde financiare nga sektori publik dhe duke dëmtuar rënd shërbimin që do t'i bëjë sektori publik qytetarëve. Në fakt, doja të prek edhe një sferë të fundit, po shumë të rëndësishme njëherë është shëndetësisë, barnat e skaduara. Kanë qenë edhe raporti i kontrollit të lartë të shtetit, i cili është shprehur se mungon kontrolli në rrjetin farmaceutik. Sa problematike është situata në këtë drejtim? Ky nuk është vetëm çështja e barnave të skaduara, është çështja çik më gjë, hyn atë quhet siguria medikamentoze. Siguria e medikamenteve, barnave në treg. Ne këtu lëm shumë për dëshiruar. Lëm shumë të dëshpëruar për disa arsye. E para, sistemi i kontrollit në vendin tonë nuk është i aftë të bëj dhe të bllokoj fake drugs, si quhen, dhe që janë absolutisht të rrezikshme për shëndetin e qytetarëve, por dhe për elementet financiare, sepse realisht nëse një qytetar nuk merr që në fillim medikamentet e nevojshme, sëmundja e tij agravohet dhe pastaj shpenzimet për ta shëruar janë shumë të mëdha. Sot në botë, qarkullojnë rreth 80 miliard, flas miliard, dollar medikamente të fake drugs, që janë jo të sigurta. 1 në 10 medikamente që qarkullon sot është nga medikamentet fake drugs, e pasigurta. Dhe padyshim këto të gjitha më shumë probabiliteti të takosh këto janë në vende ku barrierat e kontrollit dhe sigurisë janë shumë të dobta, siç është Shqipëria, se ndyshe është në Francë, ndyshe është në Gjermani, ndyshe është Shqipëri. Ne duke me pas vetë një sistem absolutisht shumë të dobët të kontrollit. Për disa arsye, për nivelin teknik, për nivelin teknologjik, për nivelin lartë të korrupsionit që ekziston në Shqipëri, se këtu luajnë vlera të mëdha parash, ne hoqëm dhe ligjin që ishte, ndryshuam ligjin, i cili kërkonte të vinte një barierë për futjen në Shqipëri të medikamenteve që nuk qarkullojnë në vendet e Bashkimit Evropian apo në vende tjera të origjinës së sigurt, të cilat janë dyshin certifikuar nga EMA apo nga Food and Drug Administration. Pra, ne hoqëm të gjë. Pse apo të gjë? Për të futur në Shqipëri medikamente të origjinës të pasigurt nga vende jashtë Bashkimit Evropian për efekte klienteliste. Dhe sot, fatkeqësisht, Shqipëria është mbushur me të tilla. Veçanërisht zgjedhjet e para në nivelet e rambursuara. Janë të gjitha pothuajse medikamente të ardhura nga vende të cilat janë të origjinës jo të sigurt, medikamente që nuk qarkullojnë në BE, nuk qarkullojnë ato në vendet e listës vendet të sigurt, nuk janë certifikuar nga EMA, nuk janë certifikuar nga Food and Drug Administration. Pse bëhet kjo gjë? Padyshim për element klientelist. Për një kuptim absolutisht për përfitime, për lidhje, por edhe për një element tjetër që kërkohet të ulet kosto në mënyra të tilla duke futur medikamentet të këtij niveli. Medikamentet nuk mund trajtohen si këpucë, apo si tregti pantallonash. Medikamentet në radhë të parë ka nivelin e sigurisë. Kërkohet gjithmonë një raport shumë i qartë dhe i fortë midis sigurisë medikamentoze dhe çmimit të medikamentoz. Sepse një medikament jo i sigurt, si shtar dëmton pacientin, po në fundit trit dhe koston finale të mikimit. Pra ne e kemi mbushur vendin me të tilla medikamente sot, inkluziv këtu, dhe ne nuk po detyrojmë dot industrinë vendase të medikamenteve të prodhojë në bazë të standardeve të EMA-s. Fatkeqësisht, kjo është gabim dhe për vetë industrinë tonë që nuk e kupton të gjë, se duke prodhuar me standardet e EMA-s ajo mund të eksportojë dhe jashtë medikamentet e saj. Ne nuk e kemi detyruar të implementojë standardet e EMA-s, pra futet në medikamentet origjinës jo sigurt, edhe medikamentet prodhuar në vend.
Me këto nuk duhet të them që ne duhet të bllokojmë prodhimin vendas, përkundër duhet të stimulojmë prodhimin vendas, por duhet të detyrojmë prodhimin vendas për të certifikuar nga organizma ndërkombëtare, jo nga dikush, nga Tritani, nga dikush tjetër, nga organizma ndërkombëtare në përmbushjen e standardeve të EMS dhe në këtë mënyrë, kur ato të kenë këto standarde, dhe të mos kenë pengesa për të qarkulluar edhe jashtë kufive Shqipërisë më ndërbesh, mund të plotësojnë dhe nevojat e shqiptarëve, sepse shqiptarët nuk janë më të keq as e francezi, as e greku, as e italiani, as e polaku, as e bullgari, as e kusht tjetër. Qartë. Zoti Shehu, faleminderit që ishit në Ora News. Faleminderit ju.